Kujdes ku vendos në duart, këto vende janë burim së mundjesh serioze. Me përhapje në Covid-19 është më e rëndësishme se kur të bëni kujdes se ku i vini duart, me gjithë se virus nuk është i vetë burim së mundjesh dhe për pasërtie kështu që duhet të ruemi nga të tjera viruse që sielim probleme në shëndetin tonë. Këto janë vendet më të ndotura dhe janë burim infekcionesh nëse nuk kujdeseni për higjenën tuaj, fytyra juaj. Me që nëse mund të tingëlloj të cudit, që në fëtyra mund të mbleth shumë pa pasë të gjatë një dite. Sytë goja dhe hunda janë të ndjeshme ndaj qdo prekje që mund të bëni rreth tyre dhe nëse përdor një masë. Kështu, mundohuni të mos e prekni fytyrën tuaj me duar të palara. Dorezat e dyerve, edhe pse studiuesit besojnë se kontakti person me person ka më shumë gjasa të përhap COVID-19 sa prekja e si përfaqeve, egziston mundësia që ato të merni edhe nga si Kështu, për të qenë më të sigurt, shtuini dyert dhe dorezat me kra ose me bryll, kur është e mundur apo përdor një doreza. Duar të njerëzve të tjerë. Në varësi të çfarë prekin dhe sa higjien të mirë kanë, e mira është të mos i jepni një duart njerëzve të tjerë, jo vetëm për gjatë kësaj situate, por në tërësi. Karrocat e supermarketeve. Karrocat e supermarketeve janë një burim bakteresh. Shmangni prekjen e tyre ose fshini ato me një antibakterial ose lajini dhe pastrojini duart tuaja sa më shpesh pasi të keni mbaruar pazarin. Butonat e asensorëve. Ato janë gjithashtu një burim i madh mikrobesh ndaj bëni kujdes kur i prekni me duar. Pastroni me menjëherë duart dhe mos e prekni fytyrën. Parat. Parat kalojnë dorë më dorë, kështu që merrini me mend nivelin e papastërtive që ato bartin. Telefoni dhe çanta, të dyja për përdorim të përditshëm për shumë njerëz por me një rezik për shpërndarje në COVID-19 apo të mikrobeve të tjera në trupin tuaj. Mundoni të pastroni sa më shpesh këto dy sende të pandashme të ashmën jetë në përdiqme dhe mbajni sa më largë fytyrës ato.